Mirëmëngjes, shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Pas vrasjes së Liridona Ademit, e cila dyshohet se u planifikua nga bashkëshorti i saj, kolektivi për mendim dhe veprim feminist organizon sot protest të gjithë popullore me moton nuk ka paqe pa sigurinë e grave. Protesta është thirrur nga ora 18 në sheshin Zahir Pajaziti në Prishtinë. Sipas kolektivit për mendim dhe veprim feminist, dhuna ndaj vajzave dhe grave dhe femicidi nuk janë incidente të izoluara apo simptoma të problemeve psikologjike të kryerësve të këtyre krimeve, por janë simptoma të patriarkalizmit e cili vazhdon të qeverisë familjen, shoqërinë dhe shtetin tonë. Ngjarja e rënd u shënua me datën 29 nëntor të vitit këtij viti, pra në rrugën Dalip al-Shiqi në Prishtinë. Vrasjen e 30 vjeçares dyshohet se e organizoi Naim Murseli, bashkëshorti i Liridonas. Murseli akuzohet se ka porositur vrasjen e Liridonas, derisa masa e paraburgimit për 30 ditësh që është çiptuar edhe dorasit Granit Plava, si dhe kushtrim Kallakut, nipit të Naimit, pasi akuzohet se ka bashkëpunuar në këtë krim. Ndërkohë në Maqedoninë e Veriut janë arrestuar 5 persona të dyshuar se kanë lidhje me rrëmbimin e më pas vrasjes e 14 vjeçares Vanja Georgjevska. Në mesin e të arrestuarve është edhe baba i saj. Motivi dyshohet të jetë përfitimi financiar nga nëna e sandierës. Emitur apo kthehej nga shkolla kur u zhduk pas ditën e 27 nëntorit. Vrasjen e 14 vjeçares e kanë dënuar edhe të gjithë udhëheqësit shtetëror dhe politik në Maqedoninë e Veriut. Prokuroria themelore në Prizren, Departamenti i Krimeve të Rënda, në një përgjigje me shkrim për RTK-n, ka njoftuar se kontrolli dhe bastisje të kryera në Argjendari në Prishtinë janë vazhdimi veprimeve hetimore lidhur me rastin e grabitjes së armatosur që ndodhi me datën 22 nëntor në Suarek. Në përgjigje thuaj se rasti po trajtohet nga dhe hetohet nga prokuroria, andaj për shkak të ruajtjes së integritetit të hetimeve, në këtë fazë nuk mund të japin hollësi të tjera. Gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur akt gjykim lirues ndaj Daut Goranit, i akuzuar në rastin e njohur Sistenta 2, lidhur me akuzat për keq përdorim të pozitës apo autoritetit zyrtar në bashkryerje dhe marrje rrushfeti. Akt gjykimi ndaj tij u shpall nga kryetarja e trupit gjykues Suzana Qerkini, raporton Betimi për Drejtësi. Sipas gjykatës, Gorani lirohet nga të gjitha akuzat pasi që nuk është provuar se ai ka kryer veprat penale që i vijeshin në barr. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, edhe sot vazhdon procesi gjyqësor ndaj krerëve të UÇK-s Hashim Taçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimit. Dëshmitari 36 i prokurorisë Sadik Halitjaha ka dhënë dëshminë edhe gjatë ditës së hënë. Halitjaha u është përgjigjur pyetjeve të gjykatësit lidhur me dëshminë sa i përket zinxhirit komandues në zonën operative të Pashtrikut. Ndërkohë, dhomat e specializuara vendosen për rregullat të reja të komunikimeve dhe vizitave për Hashim Taçin, Kadri Veselin dhe Recep Selimin. Atyre u ndalohet të përdorin për shpëritje apo kode gjatë komunikimit. Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezerva shtetërore nuk u pajtua gjatë mbledhjes ta miratoj planin e punës. Mes diskutimeve që grupi punues të mblidhet në fund të javës për të caktuar hapat e punës që do të bëjë komisioni, deputetët e opozitës se opozitës janë përplasur mbi inatet e vjetra që i kanë përcjellë mes muajsh në kuvend. Por pas përplasjeve, komisioni gjeti pajtueshmëri vetëm që në fund të javës të takohet për të harmonizuar planin e punës. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Bashkë takohemi në edicion orës 9. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.